Zoti Gushtenjo. Faleminderit. Mirëdita të gjithëve. Siç keni qenë ndjeni gjatë kësaj jave, ne deputetët e Partisë Demokratike, pjesë e komisionit hetimor, kemi zbuluar fakte se si është abuzuar me 430 milion euro të shqiptarëve. Dhe cili ka qenë roli ministra apo ish ministra dhe gjithë zinxhirit zyrtarëve në këtë aferë që është afera e shekullit. Jemi ndjeni që koncesioni për inceneratorin e Elbasanit, duke përfshirë incinerimin dhe shitjen e energjisë, afati ka qenë 7 vjetë. Gjatë sa jave, jemi njohur që me firmën e zyrtarëve shtetëror, qeveria jep një tjetër koncesion, koncesionarit, pa procedurë, pa garë, me 25 vite vetëm për shitjen e energjisë. E pa precedente kjo. Kompania inceneratorit Elbasanit ka marrë garanci sovrane nga buxheti i shtetit për të paguar pagat në të njëjtën kohë merret edhe pagesat e buxhetit të shtetit. Hetimet e deri tani na kanë dhënë të drejtë ne. Por deri tani ju siguroj që është zbuluar vetëm maja e icebergut. Këto procedura përfshin ministra dhe ish ministra e shumë zyrtar të tjerë. Fal punës komisionit hetimor, mjafton të shohësh se si kanë qarkulluar paratë e koncesionarëve dhe si ka është lehtë të kuptosh mënyrën e funksionimit të kësaj skeme të inceneratorëve. Janë kontraktuar kompani që nuk kanë asnjë lidhje me këto procese punësh. Nuk kanë asnjë lidhje me këto shërbime, që nuk kanë asnjë eksperiencë në propunimin e mbetjeve të ngurta urbane. Po si ka mundësi që kompanitë koncesionare, vetë kompanitë që kanë përfituar këtë koncesion, nuk janë të licencuara për prodhimin e energjisë? Edhe pse kanë marrë përsipër ta realizojnë këtë shërbim, kanë nënkontraktuar kompani të pa licencuara. Kompani të cilat kanë 2 apo 3 të punësuar, të siguruar, dhe nuk kanë asnjë kapacitet teknik, financiar për të realizuar këto punë. Ndërkohë që kompanive të tilla me 2 apo 3 persona të siguruar, pa asnjë makineri, pa asnjë mjet financiar apo teknik, janë xhiruar miliona euro. Kjo duhet që është një skemë e qartë korruptive. Përveç skelit ligjor që ne kemi shpjeguar më parë gjatë kësaj jave, kishim mundësi, siç e keni parë dhe ju, të dëgjonim dëshmitarët live se çfarë ka ndodhur në të vërtetë me paratë shqiptarëve. Si është abuzuar me këto para? Ashtu siç patë mundësi të dëgjonim edhe përgjigjet e administratorëve apo të një pjesë të komisionerëve, të cilët thonin nuk mbajmë mend, nuk dimë gjë, s'na kujtohet. Ose për këtë pjesë nuk flasim se kemi deklaruar në SPAK, kemi dëshmuar në SPAK. Ashtu si që patëm dhe mundësin, ne si komision të shikonim kolegët tonë të mazhorancës që në seancat dëgjimore, për para se dëshmitarët të futeshin në seancë, të trajnoheshin për mënyrën se si duhet përgjigjen se çfarë duhet thonin. Mjafton të kujtojmë shqiptarëve se për inceneratorin e Firit dhe të Elbasanit, edhe pse nuk ka përfunduar për Firin nuk ka përfunduar puna, janë ezauruar të gjitha paratë si pas vlerës kontratës. Po kështu dhe për Elbasanin i cili nuk funksionon. Jemi gjithë ndjeni të kësaj. Jemi në rastin që shteti je paratë dhe askush nuk do t'ja di se çfarë bërët me këto para. Pasi koncesioni, koncesionarët vetë studiojnë, vetë projektojnë, vetë zbatojnë, vetë kontrollojnë, vetë auditojnë. Rast i pa precedent në një shtet normal. Kjo gjë ka ndodhur tashmë dimë edhe në Elbasan, edhe në Fier, edhe në Tiranë. Shqiptarët duhet dinë që afera korruptive nuk mbyllet me 430 milion euro, ashtu siç ne kemi thënë deri tani që abuzimi është 430 milion euro. Mjafton të shohim se çfarë po ndodh sot me inceneratorin e Elbasanit, që nuk po funksionon, nuk vjen në punë, dhe me ato të Fierit që akoma nuk është vendosur në punë. Që sapo të dorëzohen, do të kërkojnë miliona euro të tjera për të menaxhuar. Pra, këtu fillon një histori akoma më e rëndë për shqiptarët, që do të paguajnë me taksat e tyre menaxhimin e këtyre inceneratorëve. Edhe sot vazhdojnë të paguajmë para për procedura dhe për kontrata korruptive. 430 milion euro kanë shkuar në xhepat e një grupi të vogël njerëzish, që janë qeveri, ministra, ish-ministra dhe kryetari bashkisë. Ne jemi të vendosur si Parti Demokratike të shkojmë deri në fund këtij hetimi. Mazhoranca duhet kuptoj
që minarja nuk futet në thes. Faleminderit.